stato? No, ok, ah no. Atyre që ishte një printim i imi që gjatë vizitës time të parë në regionin e Kalabrisë, ishte i fundit por do të vazhdoj të vizitoj të gjithë katunët e Tarbreshë. Sentiamo anche un profondo sentimento di riconoscenza per tutti gli albanesi d'Albania. È più importante dire il nostro ponte del diavolo. Abbiamo pensato di fare una targa e regalarla al presidente Begaj. Sì. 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 Sì.